Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Konfirmohet rikthimi i Luiz Ejllit në Top si moderator, ja cilin emision do të drejtojë. Luiz Ejlli pritet të rikthehet në ekranin e Topit, këtë herë në një rol krejt ndryshe nga sa jemi mësuar ta shohim. Burime bëjnë me dije se këngëtari dhe fituesi i Bigut do të vijë si moderator i një programi të ri televiziv. Madje mësohet se kanë nisur edhe punimet për një studio të re madhështore e dedikuar për projektin që pritet të drejtohet nga Luizi. Deri më tani nuk janë zbuluar detaje rreth formatit apo datës së nisjes së emisionit, por rikthimi i Luizit në Top Channel ka ngjallur menjëherë interes dhe pritshmëri të larta te publiku, i cili duket se është gati ta shohë në një tjetër sfidë televizive.